Nga tjeta pa sasadri. Qyshje, a je mirë? Nga tjeta, nga tjeta. A je gjalla qyshje? Po mirë, mirë, po që... Ku je more ke hup krejt, moti s'kom po? Që, qish po më shef. Po më nona me qiti shkan me gdana ma... Badi havas, vedo. E, po ka njëherë se do, pa sasadri. E, shkabone me qikën. A e martove? Këshirë muhe... Më shile gojen. Mos t'interesoje shumë për familjen teme. U martu së martu, problemi jonë. Këshire Baca Sadri, për një me mu nuk më intereson, po... Baca Sadri, qika ka me të me dve jushk? Qika kujt dve jushk, bebur? Qika jote, Bac? Hac rrugës, hac po tham! Ani ditën e mirë e bofshim, pra. Ditën e mirë. Po shtri ma prishi ditën. Qepsi. Po mirë se të nëmë zotë, Udele. O, mirë se të gjeta, o, maliq. Shka e kini punë, dojeni mirë? Paj, nambe, nam, shqyqër zotit mirë, peqojëm diqysh, me i fartur lije, që është no. Shqyqër. Po, jo që shjeni, a jeni mirë? Mirë, vedele, mirë. Mirë, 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 shë të ndihë në turmarë me hajvanat, në për malë, në për fusha, në për... Pa, dhe pa, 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 shqyqër. Dhe punë dhe për diqëma, që është në vërë. Shqyqër, shqyqër. Ajs, s'po di kam janë izme, shte jam e t'kallzua, jo, një farë... Po, kallzove, ma liqbe, kallzove... Jo, le, se nuk kashko me diqka, nuk... Po, kallzove, ma liqbe, se sa... O, me këtë djallin tem, ka kam një farë halë, një farë dirë, që sa jam të mënut, ja... Pse, a, i smutë është të shkako? Jo, be qëfar s'mu e mirë është, jo be mirë është, mirë. Shqeqër, shqeqër. O, një qik du me ja gjithë, po sa punve mi dal në faka. I del, be, mas o banë merak, i del. Po, be, qështë ja, po, i tër një farnjeri ti ka dal në faka, le e më gjallitant. Po, vesh gajle me shtu, pasha zotin, pasës. Po, është edhe pa tanë zbanë, be, maliq. Po. Po, që është edhe gjallien, be, maliq. Besom se sotor të knina, e po jam bo që shumë nervoz me sadrinë, sa që vesh plak. Se pa e pasraj se kisha lënë. Kështë, me cilin sadrinë mëra? Sadrijen e malas poshtër, me cilin sadrijen. Me sadrijen, a gje poshtë që e ka shpije të reka. Në të në reke shke e ka shpije. Paj! Po mirëve, shka ke puna që të shumë që të rënojaj. Mu me mranu. Po me më pas rënuaj, pa shan një zotin e lomë që të i kisha vrabre. Ja. Dashta me lip qikën për gjallë, e veta thësh. Shka bone me qiko, Sadri. Po? Tha, shka po të zezori, tha, për qik teme, tha tyje. Sadria. Sadria. Sëm la ullë. Hajt heca, thash, nështë. Ah, bre, delivre, delivre. Po, a bash, bre, me Sadrin me lidh me qasia. Po, shka me bobe shti kur ki gjall, kas qënë zoti. Po, ja, bre, e, do pon shkoj në ryshe se, e si ja lidh me... Ja lidh me kryte dhe kësaj pune, po... Shkot muve me që të qoja, ma... O, Sabit! Sabit! Ja, këta fmi, shka e ma pashar një zot, po... Për shkot, jë thëm, qatë... Qaj... Po, ali me nash, be se i bin, o, malish, i bin. Me njerë këte. O, Sabit, qysh je, a je mirë, qa ka unë e sen, rrashnash familjen vetë? Një pandjerë, jo. Baba qysh ashtë, ashtë mirë. Mirë, ashtë nash. Shqe, pas ke dorë, ka përshka? Dojla pak në i pohëtë, më fa ditë. Po mirë, pas ke bërë, adhonë përshketi në shejhër, henes tash, saba, më ka qu, po që me bërë. Ane ka lësh mirë, bërë. Hajde, shi, hëmë, tongë, ditën e mirë.
Ku je bre njeri ti tash? Qa vanove? Valla, vanova. Mendoj që unë e kam letë. Ti e di që unë e kam babë nam edhe se kam letë unë e qatë shme dalë për shpije. Po, sa nuk thash? Vetëm po të deshim të më taku me ty. Nëse do më kanë me mu, ti e di se sa duka dush me prue. Qovë se jo, baba mi e për që tërkom. Po kam i thonë babës, me shqitore në modhe, e ta tokë që e kem, e më bëbash me ty. Mirë, ti e din, unë po shkoj se po me hiton baba që kam dalë. Alo. Esko. Esos. Ku ishe? Bab, te kroni, isha me mosh uj. S'kam ku shkoj tjetër kon. Te kroni? Shpesh po shkon ti te kroni. Edhe në na jote thejke. Po shkoj te kroni. Ku po shkon te kroni? Vike, të që ki burë, vike. Po pse pizë ma dhonë punë të babë? Po e dhonë du me gjithë si ti nalën që i ki gjithën. Po bre, po. Po në na jote, e ka morë që këtë zotni, s'ka morë magarë. E ka morë këtë pasanik, që e ka krejt këtë kathunë. Po edhe në ashtë ta edhe unë e gjaj? Ishala, nuk e gjonë. Dë një kali, po, për që ta, kur nuk t'japë? Mos ki dertë, se unë e babës i këm ga. Atë qofi, baba, ju e qka e babit. E, babit, gjithmonë, babi kujdeset për e vladin. Hapi si që ka jene, se a i kroni, pjellë. Shumë gjana tjera, hajtash, që e ujnë. E vladi, e vladi. Uff. Oh. Jo, gjalli babas. A, qështë kam, a, je mirë? Mirë, e bo, po. Shka kime baban, falë? Kam atë kaltu të qka? Shami ki që mund të nalë, bërështë me baban, a kina i gajle, a i probleme. Falë mara me baban? Bob, ju besatu me një qik. Me një qik? Biri babas, po lajmi mirë, mara ka në kej. Po që sa e kimi prit dhe këtë lajmë, be? Po, bre, bo, po. Me kanë është, me qikin është të drisë, bob. Pa halikov, bre, halikov, babës, halikov. Isha Allah hajra është, pa, me qenin sadri. Sadri një këto poshtë që është. Bob, bob. Lo, sadri një dhe në unës, be. A be, qikën e ati, be, tjetër mu, besatu, be. Hup, bu, bre, be, shpis. Hup! E, që ma mori eftirën, u zese. Su bone njëre, thë shqyqyre, gjithë nja. Me qikën e sadris, te kroni, që e kroni. Qa për banë këtu, Fazli? Që, që që jenë të gjivana, je mirë? Mirë, banë më ullë? Po më ullë? Ullullu. Ullu shumë ratë në zivan, po në shenaj kushe, po më qëllisin fjallë halë ku ta në mu. Fazli, kam diqka me të regua. Formin. Unë gjithë mund kam pas në ndjenja për ty, po jam tuk me të kalzua. A jë të diqka e të formin, eri?
Po, po, jam të ditë shumë mirë se shka jam të desh me thonë. Po, po du mu kam ta njëzën e jotja. Me thonë drejten, edhe unë e të kom përqiti. Edhe unë e ty të kom dashtë, kom pas ndjenja për ty. Po gjithë kom mendu se ti e dam dikon tjetër, edhe ki dikon tjetër njëtën toni e besatu me tjetër kom, po, po dele kunder ta. Shko ta është në shpe, biste do me qpis dhe që me mëset. Po, po shkoj më njëherë. Bob, pas ke dal. Qështë jo, Bob? Mirë, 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 bo. A më ujta shake bo, a ke kon kona, jo. Po, mirë, Bob, as nuk jam kon kërkun, që që të ka shpia, po. Jo, të pash. Hajrola, ti ke arë, kështë në shumë i këzushëm, si të flutëru. Shaka të rejnë e sen? Jo, bre, Bob, sen, shaka me pas. Ha, mu po më rejna? Po më vjenë marë me t'kallëzu, bre, babë, shako të rejë. Ska dhe birë marë, ma burri e bo. Kallëzaj babës, ja babës, ja kujtë. Jem besatu me një qikë, bre, babë. Qysh? Jem besatu, babë, me një qikë. Pa, hajri e poftë? Jo, që ashtu, po. Me kanë o birë? Qikën e Sadrisë, o, babë. Me kanë? Qikën e Sadrisë, poshtë, ma allës poshtë. Në të nërek është ka e ko shpijen? Po, po, që i kena ati nërgjivonin, bo. Qysh bre birë bashkë me atë? Po, a e di më re birë se para 2-3 ditve isha ato rre me ta une. I nga trova fjallë, be gjisiron. A bashkë atë e gjete, a? Po, si bia, si baba njëjt. Mira, bo, mira, unë e kom i nejtë besnik fjallës tonë e ti që pe thu, bo, unë nuk të ndroj fjallën asë një herë, bo. Kom e taku nërgjivonin edhe kom i kalzu që kjo pun nuk bëhet edhe pik. O birë be babës, zdu be baba me ta prish qefin ti e po. Ran është be babës me u bo mik me Sadrijen. O birë, se baba nuk jam i kajlë me ta prish qefin. S'pedi bo, pun kom e taku nërgjivonin edhe kom i thonë që kjo pun nuk bëhet kur fjalla jote nuk lumpi veni babë. Mas fol kur gjama. Leket pun se drejtoj unë. Ti shko hec një mojnë në standin shpia që. A një bab shkova që shtu shështu. Hec. E vladit që i kanë dert hasmit. Bujrën, po që s'ka bujrën këtë shpit ma dhe Allahile. Aja gjalla që shije. Po mirë, bre, sire. Shka i ki halët. Po mirë, bre, sire. Raha, qënosh. Mirë, shë qërë zotit. Honqë, honqë. Po mërsh në që shije. Po mirë, familjen, raha, qënosh. Mirë, shë qërë Mirjan, ketë pëhajnë bukën Mirjan. Masi pëhajnë bukën Mirjan. Vaj, gajlet nuk sosën asë njëherë. Ja, ja. E kam një farë dherë të... Menova thash, shkojbe të Delia thash, me a tha ma mire e kaj këtë dërë thash. Hajrola. Po, s'po di ka me janizve. Ajt gjallien pak
Në me me trup u rritu zgatme dhe menja ka nisë më jo rritën e ka nisë shpesh për shkon të kroni aqe. Edhe herë një ditë më ka të zoj tash, shakibe gjallë tash që por rikëshu tash, shami ki që hunë të naltë tash no. Po jo pe babë s'kam kur zhane, jo pa tash ti mu pa më kalzo no. Po. Edhe nesë, ja nisi me më kalzo fije për fije dhe kështu, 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 dhe jam besatu tha me një farë qike. Po qashtu edhe gjalli embre? Kështu, kështu. Po? Edhe a ishte besatu. E zotëve, qarë... Moshën e kanë bre? Pa moshën, po be, pa nasin e kanë bre, qashtu? Nani me kena pas shku te bunore që kena mbun shuja ma, bashkë qështu shpesh, jo. A be... Oho, edhe adi me kanë? Ha? Me qikën e Sadrijës. Cili Sadri? Sadrijës maragje, posh që ka shpijen në atë mahalën atje. Unë shka unë nga trova me ta? Qe qaj? Ove zes dita shapo në gjithë, po edhe gjallieme që kënë ati? Shka ibe të folë? Po po? Edhe gjalliot? Po edhe gjallieme ata? Në paska më ngërë dreqi. Of. Paskën me na i morë ftyrën kjo fare fliqt. Ta mërshmen. O, Sadrija, kushën Sadrija. A menon, larga e, u menën e kajt, kitë të pasonia, kitë të toka e kaj, e dione, paska me nashit pun bajegi aj. Edhe gjallim tha, shite tha babarën e madhe. Thash, menën të toka e kaj. O, mësë të të heqë se e di që shmi a lidhë kryt kësaj pune. Se qika nuk ka kur farfaj këtu, po baba i ka fajet. Mire kje. Ngom këtu. Shkoj unë e nërë të foli me gjellin tem, e ti fol me këtë tanin, ti bojmë bashka për në thojnë. E ta shofni tana që shmi del mua beti Sadris. Hajde! Hajde! Hajde të në mirë, të mirë anë. E hajde do të dalë kjo punë. Isholla. Djema, a dini pse ju kemi thirrë këtu në Delia? Mos e marrni kurion të po është falni. Falë pa Somalis, falë. Falë. Ju kemi thirrë me ly kryt që saj pune me i dhanë fund me qatëfar qikën e Sadris. Fazli, shkat ka thanë ti aja qika Sadris? Falë. Me din t'i bab t'a këm tregur Austin si jëm kom të nejt ullët. Ka ardhë nga t'me edhe më ka thonë që unë t'jëm besatu mati me ty, t'kom dash ty prej ma herët, po s'kom ujt me t'a thonë që ma babën e s'di qështu. Me dhe me këpë dojkë ati. Po ty, Sabit, shka t'ka thonë ty ajo farqike? Me dhe babë më ka thonë që ty du, a më ka lip dukat pak se shëmi që përbësaj. E të në me morë ato. Edhe ti po dojka shumë, edhe ti Fazli, edhe tokë t'ka lipë, edhe duka t'ka lipë. Heu, më leqë, apo e shese që shka në puna. Po. Heu, Sadri, he farat daltë. Hesni ju shkoni kry një punë, se ne e krymë. Apo e sheo o maliq se shka ka bon Sadri ftirëzivi. Kadar, sabar se pa ja marrë ftyrën e zez para krejt botës, maliq mos më thofshin mua. Kimi ani mua betin. Pa thua? Pare dhe lime mua. Oh.
Shka e më rolë që ka e me, shka kje? S'kam sanë, bab. Shka? Sanë s'kam, bab. Qi s'ke sanë? Kretë ka tuni po folin, që ka jote umit ti ndreq vethlat, do t'je se pasi. Këtë katuni për në keshin, oj bje e me. Mos të mërzit, bab, unë jam qika sreti, nuk të koriti t'i kor. Ho, ishala, bje e me. Ishala, kur nuk më mërë ftyrën. Qafi, babi, luqke, babit. Uf, u lova për himrena pak se konë së përmojnë. Aja dhe njere? Po, minë se do la lati babës. Mirë se erdhe, Nërgjivan. Marë e po shënë kini do. Marë ty du të me thartë se shënë a ki bon eve. Ke lujt me ndjenjat e tona. Me ndjenjat e mija, me ndjenjat e sabitit. Na ke marë në qafë dyve. Edhe për këtë punë kena me tashit faqen e zesë. Unë, ti, edhe prind e tonë të baba itë. Ja, ja. Ja, nuk vim me ju vaskon. Ja, ja. Azovi. Paska kris, shkam kini ra në barë, krejt. Sëdri, kemi arë në konak me ta marë ftyrën e me ta qitë ftyrën e zezë. Shka pa thuni jo bura. Që kjo që i kajote, herë me djallin tem, e herë me djallë të malishit. A e duron kanuni, o sëdri burri. Sëdri, ke lujtë si shumë, ke lujtë bile ki te pru, sa që nuk ka ku shkonë ma. Kjo një fjallë të mirë, a e dini se në konakt kujtë jeni. Heu, sëdri burri, nuk t'ka met he burë ullë e ftyrë, përvesë se me dalë pi këti katuni hariqë. Me se t'ju shky me ram. Ditën e mirë e bafshim. Zdukoni! Bi. Ma more ftyrën, bi. Sum ka met ma. Me jetë unë këtë katënd. Ash ka fët bajka e vladi. Po pse bre bi? Fërë shkam qëtë. Shkam qëtë muë. Po pse më bone këto i qikë? Një mi herë të kam thonë. Më shko shpesht e kroni. Fërë shkëtë. A pak të duk nja. Dë, të isha baba, bodin dreqesit, edhe vetëse do t'jetë pasi.
O, zot kret ka tuni të të mkeshin. Shkam ka qeto, zot. Po pse, ora, une, sadiki, majmiri i katunit, du mkeshin kret ka tuni. Ish, më thish, dërgo, dërgo. O, shna kam jetë, kur gjo tjetër veç. Me dalë pikësa e shpije, bi, edhe mledhe teshat, mledhe kretë teshat e tua shka i kje, edhe mshelë me këtë shpi, për gjithmonë, ecë bi, ecë. Oh.